Shkodra është një nga qendrat më të shuara të këngës popullore qytetare. Këto e pasqyroi edhe në festivalin folklorik tipologjik të Elbasanit, formacioni i përbërë nga artistët e qendrës kulturore Pjetër Gaci, në drejtimin artistik të Bardhyl Hysës, drejtimit muzikor të Ilir Zogës dhe përgjithësi të grupit Drita Mlika, bërë një prezantim dinjitoz. Këngëtarët Leonard Guga dhe Lauria Neidhi u nderuan me çmimin jubilar të 80 vjetorit të shtirimit të vendit, fal duetit të tyre me këngën e tre heronjve të Shkodrës. Vlerësimi mundit të shsa kove që kam ba të i dha një kontribut i arzakonqem, kontribut në jetën artistike të qytetit. Formacioni Shkodrës me drejtus Maestro Ilir Zogën gjithmonë është mundu me zgjell kangë ma dinitoze që t'i shërbejnë festivalit, por edhe që t'i shërbejnë edhe interpretit për me lanë performancën ma të mirë mundshme. Ea Zoga, artistja më e re në moshë e formacionit, u vlerësua me çmimin special për solistët e rinj më të mirë me jarën Kenkenuri i Bukurisë. Ky vlerësim do të thotë shumë për mua, sepse nuk është diçka vogël që mes gjithë atyre grupeve të marrësh një çmim special dhe jam shumë e lumtur për këtë. Festivali folklorik tipologjik i Elbasanit do të vijë plot në ditët në vazhdim për të gjithë shikuesit e rrjetit të radio-televizionit publik shqiptar.